njerëz të jashtit, nuk familjarët, nuk bën mirësi mrena, mos më prej kësene, që dhe adit ja këmë thonën, që adit që ja për mena, që të sene që kesh që për lajtëm. Adit i thash që ti ke prej biznis, ti më ke prej familje, tashëm më ka prej në grut, e bon e gjesë më më në shmu me koplios, dhe me thonë nuk e didi ku du më shku këtë djali shto. A më këtën, sës nuk e këmë përmen këti nga pjesë jashtet asë në sënë që e këmë shtim në kërganis. Asë një fjallë pjesë jashtet, këj ka përmen këtë. A më ka ka zu që i bjen që kështë o konë zonë kë, edhe më telefonin. Edhe në të nga pjesë, dhe me thonë që a ka të sënë të jashtet këj ka shtim në në. Për akuzë, unë ditën e parë, jo ditën e dytë, ka më shumë prici. Ta ka shtu, se jena në televizor, nuk jena në mahalë. Ka më shumë polici, ka më jepë logarit këtë vetë polici, akuzat që më ka prejkë në gru, ka më shku të shpia me burra, të baba i vetë. Qatë këmë bo që më përfshin, më ke përfshin gru në lojë, qatë këmë bo në ty, apo më kalëzën qatë këmë bo në ty keqë. Edhe mësë me doshtë të në, edhe mësë me doshtë të në me përgjës, familjarë të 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 Se është sa në Iranë? Unë për që jam i shoku me sa në që të uokë, se kjo ljojë dhëmë pas një njëri, dhëmë pas një kufi o vla, dhëmë pas një kufi që zbanë mi prejkë dhe sene. Nuk banë mi prejkë dhe sene tjetër, se nuk është jetë a veç në Big Brother. Nuk qyrë, nuk dhëtë me fitu, veç të në nëshmu dikan të ja prejkë grunë, të akuzu. Dhe me thonë nuk është, për mu nuk mundet me shkutit e fitore me qatë pjesë. Që me akuzu tjetë në pa i bo sanë, në këtanë, nuk mund është të mund që mund më akuzu, mund më thonë të tje kështi famë djallin e halës, ta, a ju ngratin Gjermani, djallin e halës, që kur atë në Kosovë, dhe me thonë 4 herin konkret, ta djallin e halës e kështi famë më që ta, të në ditë, ta që djallin e halës ta në konë, ka mund të telefonin bane, që që fa njërë, që që fa rene, dhe me thonë, që së bë njëre për më qitë push, për më qitë kesh, për më në kret, edhe ma, dhe me thonë, unë e këmë qitë, unë e këti e këmë kalzu, ki vine pjot me mu, për të njëtën, po, për që të sanë e këmë e për gjithësi për që të fjallë që këta. Po, në ashtë akurë, nuk ime në këtë sanë, po, dhe të me e përsi. Gjëzë, se kjo është pjesë jashtë, po, dhe, po, se këmë shtim, asë një fjallë që këmë shtim pjesë jashtë të mërë, asë një, që. Zarë zi kur këmë marë, mi ka përmenë shokët e me, këmë marë zarë si zi. Zarë zi kur këmë marë, mi ka përmenë shokët e me. Njëm kurios me di që ka me konë tajmi në esë. Esë që ka me konë shumë interesant edhe kam i nalë, mo kam i nalë që të fjallë të këshia, se përre me qash një qëllë bona për marës. Një që më kesh rënë sikletone. Po për i marrës që au falë kërë. Po bëtë. Qërë e zështë edhe mos në kërë. Unë nuk e di që ka me metë. Jo e mos ka shumë. Unë nuk e di që ka me metë, mo tjetër.